Në mars të vitit 1775, një nga etrit themeluës të shteteve bashkuarat Amerikës, Patrick Henry, zgjoj shpirtin liridash e qlirimtar të popullit Amerikan për mes një fjalimi që u përhap gjithandej në qendër të së cilit që ndronte thirja e njohur historike, më jep liri ose më jep vdekje. Liria vdekje është një sentencë që po aq originale është në rrugtimin ton historik, por ishte pikrisht marsi i vitit 1998, që këtë sentencë nxori në një dimension të pakthyeshëm, ku liria si kauzë dhe vdekja për liri dolën nga miti e u bën realitet. Dhe kjo ndodhi në prekaz, në atë vend ku sot çdo shqiptar përkulet me nderim, pikrisht aty ku pushojnë më të denjët e lirisë sonë. U bën një çerek shekulli nga 5 marsi i vitit 1998, datë që e ka ndryshuar përgjithmonë historinë e Kosovës. Dhe 25 vite pas aktit të flijimit për liri të komandantit legendar Adem Jashari, të bazës Shaban e Hamz Jasharit, të burrave, grave, vajzave e djemve të mbar familjes Jashari, akt që shënon epopen e UÇK-s në lirien shtetin ton të pavarur e sovran, mund dhe duhet të ashtrojmë për reflektim me mendjet ftoft dimensionin e vërtet të madhështisë së kësaj epopeje.